Linien dann nicht durchstrecken. Jede Funktion, y minus b1 hat Rolle x, basiert eher per Saktini Test. A. X in Garaya, der Tilt x in mein Math, was er barras 0. B. X in Garaya, der Tilt x in mein Mogel, was er barras 0. C. X in Garaya, der Tilt x in mein Math, 0. D. X in Garaya, der Tilt x in mein Mogel, 0. Tani, noi sta dando funzione y minus b1 hat Rolle x. Pra funzioni est y minus b1 hat Rolle x. Kërkojmë të gjejmë bashkësinë e tij të përsaktimit. Në bashkësi përsaktimi kuptohet bashkësia e vlerave të x-it për të cilat funksioni ka kuptim. Tani ne dimë që rrenja katrore e numërave pozitive dhe e numërit 0 ekziston, ndërsa rrenja katrore e numërave negative nuk ekziston. Pra që të ketë kuptim ky funksion, duhet që x-i tjetë më i masë 0, ose mund tjetë dhe 0, pra x i baras me 0, se një rrenja katrore e 0 se egziston është 0, nërsa rrenja katrore numërave negative, thamë, nuk egziston. Atere, nga këto alternativa që kemi këtu, x i më i masë 0, ose x i baras me 0, qenë ka kjo bashkësia A, do më thënë bashkësia e numërave reale, që janë më të më ose barës me zero. Atë në ne do këtë akojnë në akomatikë në. Këtë një lidi me këtë ushtrim.